Ah, was steht? Und dann haben wir die Grau. Ich mag die Grau. Ah, nee. Tja. Mach du. Ja. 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 Ich glaube, die ist dann nicht los. Ich habe mich nicht mehr gesehen. Ich habe mich nicht mehr gesehen.
Që po, ne? E, ne? Kështë? Që e mëti ka njerë? Që të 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 Prit. Që dhe kjo më mashki binak ka kjo. Po, da. Ama, në unë dhut, a mi e dhut në shkri? Në unë, që ka po binak. Pa, në të rronë të peti. Po, po, në unë. E s'ma kërë i kam po kjo. Ja, i kum papi, sam papi që ki vodhme. Po shti shkoja që atë kërë me morë, rrit. Po të që të kjeri përdo, që si të ma vete. Po, që si. Po, rrështë e ku që me morë. Shka be? Shka kejerin? Kejerin të mojë. Unë shko ishti me morë. Kima? Kima? Që kima? O ti marë me në pishkerë të mojë. Po ti meri ato vetë. Po janë? Si që të tesa në qënë në tërë në merë, të i du në birë. Që kini qitë në bëkshu, a fa tonë, ma? Kë? Po mi të të si bu? Si bu dalë? Po bu dalë dhe. Ardi, që ki bëkshu? Ko të në nëkë shantë të po të në këtë u dorë që që në dalë i dalë dhe jasë. Se kam bërë, pa të unë e ka bërë. Këtë ma i pëshinë, të ullë në në realë. Ato këtë më në nërë, që të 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 stikallë të në të qirën, të prima dhe në të presta dhe në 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 Po, të di e s'ma.
Ma mi rispondi che? Ma si poi fa un che ho la povina. Non è buono, non è buono. Ciao, lo fa qua, si c'è te. E la c'è per farmi un piede, la sua macchina. E fa per tu si qua, si può no, perché ti sfia, è re, si sfia. E tu fa fila, non è che tu fa fila, tu fa mi sferra, non ti vuole, la fila. Es ist fertig, das Spiel.